Dobrý, dobrý, no. Musím být tým, kdo jste mi ne? A to ordeňo jak to? A půjme. Ale jsem laky lény. Ty kinez, co to je, ty kinez. No, to jsou tím konč a tě. Vidí, to sportu. Kur. A ty jsi mi byl pasera, keď pasera tím konč. Kole, dvě ára. Vy škoj, že se kulu na randu, na kamera, škoj, že tě. A jsou kdy forčí, co se kajáme, či už ne. Už províš lombra? Vazdy. Dál, jdu dolů. Musím kamor mikro, musím kamor tam DC už bylo. Kamor mikro tam DC. Stěrok dáš mír. Co je parí de popojka? Oh. Alá. Jen na fajn, já. Čau, víš, leke, ty zkám mikrofony. Dobrým pojky ze mu. Čebe no, to pasáš ty či, jestli ne, nám kde se pasáš ty. Prese, já vám nesu ninja mord, když kvěvá, nekaj dáš povína. Drým šem falem dejr, pobra. Drým šem falem dejr, byl subscribe. No, jsi až velký catch, pověš, rejst ty bient alala, če jak je, to bude tady. No, pověď, já jen. Když mi něco víte, víš jak to. O burč, ke šíl, pljotku jako ona. Oh my god, tři her pan to dofnila. Já porta, porta. Něli, ti na tři. Ale nějak dlouho, že... Ale nějak ještě dartý, ještě to jenom. Ku gjitha qilë që kesh pozitë që kesh. Po nëspe dikit ven, korës jo morë, s'po dhja s'ka du t'me dole, s'ka du. Qikun të shtoj, qikun të shtoj? Alla, alloj, ta pjetësën. Bravo, bra. Al do bërë. Po nëshka me botë të nditë, s'ku më hongërën e. Jo, s'po du, s'po du, s'po du. I muted, Craig? Një dojë një dojë një dojë një dojë Njëri qaj, a dhe që njonin, a më s'kom shield. A më njonin qka kom gjujt njonin 3 herë në këtë pëmpant në rrë. Kusko shield da? Për fulli diska yll edhe dordi, për fulli diska në mërton vë. Po njërin? Kus është të agjeru, jel bëft, jel pranuft. Po. Po për se mua online i banon e se s'kom hongër sot, dhe në smuj me agjeru. A dhe marrë nëjë shqitë tu? A gjerim sa më atletë. O, të më shokë! O, e mëjta pa shansë zotit. Më ka tuta, se kom bërë me... I shkum një, qa është i shpasi? E dhe më gjujtë, një se kom këshira, se se më kom një koncentru në mesh. A të arrojë këshu mesh? Jo dhe, fuck. Me pa më gjujtë, po së në më rrëtë. Në kine një pëmpa, pe da në e kësh, në e pëmp? E lasë më gjujt Kua po këtë se jam pasë Nat, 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 se venë shkollë për vjetë Mora, maru një O, me nëse ndërëm së problem A keni mirë shqip? E, po mënoj një mini nëse, keni mirë shqip? A di dardi së të thunë? E, dhe një pompa patet ju, a? Mora, u lasa Një qaj e pat Oke, së shqip në talaxe Që këtë bikë shqip? E, kundështar, kundështar A O, në më lakë, në në pëjici ka fatole Në fatole ko kundështor që dëne Fatal për ljoftojnë Erda Zdi që këtë për vinë të onë dhe në onë Po stas një re mjëta, stas të mjëta A do një hefë shotgun Jo, e të e përdur ti U kryme në e përdur dhe Po qërë pistimi ku është ku atje vestimi ej Hajtë e vestimi në stanin Hajtë e erda Kusë për të përdur dhe në kërë Jo, jepi Hej, e pëse si në shku të kishë objekti i malës, Seven? Më në konë që konë njështë Ta më stanin rapi, pësë këtër, t'ishtë më stanin Kam bullu sigur, a, ju s'u di Fajtë mirë është Ta ku vrejt në sen të shqiptort Ta shti për si dikur se në gjënën ja ban ikmë se s'këshivet kë Pa mojnë po Pa liri pa ka shtë zban E gjëllë kësh e ko A s'vjetëve Shtë qëtën që t'vanes është në qëtë shpija që ashtë leshe Në ty përshamu lamove shtë Coming, coming Që t'dropi dhjema për por Superball e kini pam, të ardhe Ta është ti po jifë marë Kusht po gjumë
Anone. Se vai mbrana jasht. Mbrana keni derë që el dikush, po ka mërë të zhdoq. Po pompi man? Qështu i poshtë e ke? Kundështor, që kundështor të një përpora. Një, dë, dë pishallë, bëto material, s'na kanë po. 330, për gjujti kë. Ta shë nga kanë dhejtë. Ja, se të më kërë gjoj që atë pompi s'ka dhe. Qështu s'tu një, qështu hajde, hajde mërë. Qështu mërë bëgjë. Qështu mërë? Ba, pa kredi ki. Kanë dërtu. A, okej. Po kam materiale për push. Shë banon, shë pa për. Por ora kjo mur, vesh drejt që kam tatë vjen. E kam rrëti që kam të rrëtrejt. Cëllin, cëllin, cëllin. Pa do që e kishtë për funde. A mjëte, a mjëte sërën? Dhe njerë kom rrëti kam të rrëtrejt. Dhe kom shumë rrëtrejt. Një ba, dhe një një. U, e kom lotë ato. O se vëna, se kemi shumë? O, traf, traf, traf. A njerë. Njërë se deshe se... Ama stoj. Adega, adega qaj, adega alo? Po po, shku. Mirë, oni kom dim es, pas këtë nevoja së njëmë. Ja, se në më rrak në mojeq. Jo, jo, se kom, të fa që linja, më është këtëm, edhe. Juma për... shotgun a kini, Daniel? One kom, one kom. Ti gjuva qosht. Thank you, my friend. Që dropi, djema, që e mërë dropi, në duke që mërë para ke? Qënë ishë? Nuk e të që kalë mërë halekur kërës, dikun që mas liso dhe më kom. Që mërë shukon është, përsho, përbole kem. Përsha? Loti, what's up, bro? Vëlloj, Loti, është 5 të ditë ose 4 të ditë që jem ka bëjt livestream për ndalish. Alvo, së duke një slurë? Të ardi! Erda, jau. Ku me i gjitha të mëlla. Ato që të të Hello. Nice. Se më ka nojnë. Tre më falem dhejre që më dhejnë. Ja, që ki mashin nga në shumë i fort, a. Por apër, ki që ka të rrën. E, sot du të me fitur. Jo, SMG-a, e mashin nga në që është me modhe. Që gjurë. Njoni u tha, bëj do një që vitej që do. Ke që. Po boj. Po la loti, po mor doj. Pare, 4 bata t'i goj. Ishte përbojnë për shë dhejtë kapa. Nëse ka mundësi që ta just in case në milion një dy, arriva. Shumë i shpejta. A po dyn? Jo, e shpa. Hajde me lej. Jo, gjë se të gjë bërë shpejt, hajtë së më sërin. Okej, brother. Po pritë... Valoj, për mi 200 qështë. Nuk di. Opa. Pa, mi jemi si shpërzoni këto? Pa, bita, bita. Nuk shtë marë. O gabim. O gabim më së më vroj. Sko lag streami as një pik. Bili më së fullin për lag hesh njëherë për njëherë. Nuk në shbreje bili. Po bëne 325 ti edhe këqyve. Ka dhe tipi të këqyve shta që një zëtë përë gjatë e fjesaj. Po në të gloj atë më sele. Bëne auto ma mjerë ki. Ede. E ja dhese e moj men kur ikon kësot të jetu hale. E kisha qash internet me do bëne men. Qash internet me do psa që kur e lëqesha një video. Më dof ke me lëqu një 10 minuta për para mja musha ja via bërë. E ta në lëqesha kërgjë. A në një 15 minuta ma shumë. E duf ka me pri të vërë. A me me ka një vëllë dhe dhe më dhjeta. Kërë kena pas bletë e kompjeterin në kësot të shpia. Po të bëm fola qëndrimi dorë dhe tha po të tajem një. Qëndrimi? Qëndrim koshja? Qera, qëndërinë. A, qera, po, shumë i forti, përshëndetje shumën. Përshëndetje qera, që që në paska shunjoni? Po, dardi një pjesë killit tënë, e kam postu do andeni dhe të janë killat e njëris. Qo ma linkin vla, që du mi ditë, kajtë për kojnë e kur kojnë, po. Esh, të s'ka ka bot, esh. Jo, dhe. Tëmi, që mi linka të zemër, t'lutëm. Hajë bëjmë blut, dhjema, esh, se paska mba. Vala jo, që e sta full paska. E, njëm kaltërt kaltërt, kush Oh, test. Ai art, të kalët, të mërë. Art, jo. O, studi ma një ekip tra veta jo, nej. Si ndëm bo, tra veta jo në studu në. Ta po vijë, po vijë, po vijë. Ta më ratë na i flimë qëte. Ku më të mëse vejnë special në hard? No, bro. Ua, që në altë. Kush dekja, dekja në kush? Jo, s'dekja kush po.
Po do mete jana. Po do me dej. Po vijem pe dal për masë. Vesh marra ide. Erdo, erdo, hajde se vend. Erk, vrijem vesh pak lega, vën, i gjithë zati. Joni vëllaj, këti. Ashtet. Haru, ka se vend të. Dhe skiller, më zbës po mand se... Aha, është të. Shri uje mas kërti, se edhe që i komërzisht të sene. Vesim që kam rrë për gja. Ej, te, që kjo të soja ku kam arru e kam arru një qërë. E di. Hajde. Gjidh jem. Hajde, posh një bojmë, se vesh veta qaj. A dë, a një, dhe një më në kam. Apo, dhe më më dhe dhe. A ka shilda diko shpejt? E, jumpet dhe në Dima, edhe ka me dik për dikon. Qe një ekip tjetër për ball Dima, sa atë vetë? Qirita. Ku dhe në më rogë. Po vi Dima. Oh, nice. Po më nërë anë me dollë për ball. Kush ka lanë shpet? Unë ka më nërë shpet, po vene. Për dhe shpak, vestimi të tjenë. Ose shqit e të vikë. Ta po njohin knockdown, hajta po njohin knockdown, e të na. Albos, është në bojë, vishpak. Këgju. Lara, shka lara. Kërpak, stak. Ose, anjoni push. E dhe ka shok të mos, po më gjujnë, të cjerë po më gjujnë. Jemi i ta. Jem të shku. Far lope. Lola qaj 7. Bra. A, së njështën. GG, men. Bra. Ani dojke më ardhë më mytë. Pandoshi. Peja ti pushti, dojke më ardhë të sarit, unë e ti nalë. Far ma fi nje. Për naj shilda, naj sen. Peja, këthejme të ajo objekte, se kam bodu të objekte. Unë e pos shilda, që kam mos atje. Minuta 2.30. Asë kuj gotë i duaj. E meni, këm për gjujnë, e meni shte. Dhe marrë. Së marrë dhe ardi. Së jalu asë, kështu dhe. Aha. Hajde të uner, një shield? Jo, kom, hajtë, pipi. Kush pas shield? Që me t'kidi aty, okej. O, use it, someone, use it. Unë e lash me digit, meni dikush kur dalë. Unë e një meni gjua që të zdiakin i mune, kërës. E një ekipër shë South, 125. Are vesh të shkujnë atë të kodit të, are me të që to... O, me në vizit të kodit të. Dë vetë anë do t'jam, bishde. Ngat, një dorë, e kësi. Oh my god, për një men pas kanë qitë. Pas kanë qitë, të ish këtu, abden, një tub. Ti që jesim ta ninti në të... E pëse dardi së më bëti... Së më bëllak si më dyon të njëri... E, një mëjta, një mëjta shkërë... Falim dhe qera... Dardi... Këtri herëm kanë qitë pësë... Uyq! Këm janë ishtë atë... Po, se ti jam apër malon kompjuteri... Qa për qa? Për me bon dyon... Bon dyon të burë, i këm bëtë të bëtë të shumë... O, taktikal këm gjetej... Po, du më janë ishtë, është të Ma mirë, kështu edhe rritesh atje edhe rritesh këtu, të dyot. Po e Dordi, më e kom po për herë por, më kom qish me thonë një klip ninja, jem ko në nënë, ta në ko një Hamlims. O, Hamlims! Më më ka dëgë vejtë asim ku me ditë në kësh me ko. Ja, s'ki faj, vëlla. Seven, hajte me në qëto. Qa është të njëri? E, unë e me një kom, Dordi apë dhe me një. Po, vëlla, gjumë i do, bilivit të kështë. Shall do bro. As në rregull. Hey Gori, se ti nuba ne një fitin e lëm gjallë dhe e zot mi pak. Po bro. Ju më mitni ja, pa lidhje. Fitova më dogë. Fitova pesë herë më dogë. Ai. Ja, spuni me besë. Shall, shall ai më fjalë te. Shalla. Koja dertë na. Skeni la shoba jo jo. Ama jo ai më fjalë se te do të mi ka çu çaj. Ja, falë. Të do Tëllë të tëra, vish mi ka që më furë në bitcoin avë. Më duke të pesha?
E 36. I goti, hape. Po që të që ti është, një. Atë ma gjithë më objektin do gëtë. Mës jasinë, mës jasinë, mës jasinë. E, nuk bëkëm pasha zotin djema, me harë të ndurë rekan, ta skime. Mina është të janë, e, përmi ta jam djema, po më këshiri. E, sërën, qire mune ere? Ku jam? Jo, sëm dhe të po, anëlesia? Jo, jo, qire mire. A, po, vë, djema. Far nubi, far nubi. Një një tim sa kisej. E, gjitha gjem, cilet e mëtni, cilet e mëtni be, kalzonit. Leva, leva sa kis. O, cilet e mëtni të buon. Okej, okej. Sa kis! O, mëse rraj, mëse rraj, mëse rraj. Mame mëse mët. Ose rraj, leje dhe njerit leje. Leje, leje, tek shumë bërë, ose rraj. Po mëshet me, po mëshet bandages. O, what the fuck. Po mëshke bandages, bërë.